Më të rëgu drejtën, unë në forës së mbojnë poshtypje këta akuzat zëtët ademi, vetëm janë të qëditshme, a unë të më përmu vetëm më qëdinin, a vete me qosin një doktor i shkanca, si të kë, njëra i veterinarijës të Doktor, ma, ka, kjo të është ma i fakt. doktorum Doktor i në shkencës Brëndëni. është fakt, nuk është Vetëm fatkeqësi nga edhe fjalëri i ti, për shkak që shflet për Morgotën, për respektin që Jo, kemi për ndaj Morgotën, tyre jo. dhe Për fjalëri disa njerëz që janë bashkëpunëtorë këtu, e që fondet që nëse janë më dhënë, lejon, veç pak, nëse më fondet që janë lejon. dhënë, po pa të lejoj, po mos se me Morgotën të rishina kemi një lidhje kështu. Më tregu drejtën kur farë lidhje të s'ki me Jo, Mërgotën, se kemi në lidhje të mirë. te fatikesh të Po penëshme aja që... Mërgotën, pe fytë Mërgotën me këtë Jo, e keni aspekt, fyju, e keni fyju se pe fytë për fondet që janë po do nëse më lejon, për nëse të bëktit, më jo e lejon, regullo, po s'ka përga. fondet që janë do për Po të nëse bëktit, ju keni dhe shfrydzu, ju keni shfrydzu demi në eksplikon strategji, eksplikon më lirisht. Jo, leta, jo, përgjigjës Unë të janë e thashe, Dalem në bashka, përgjigjët për akuzat, pra, thatë e para ishë nëse i keni detyruar njerëzit në forma të ndryshme, nëse i merrni në informata, tha, në intervista informuese, nëse bën një like ose një... Vullneti qytetor në vitin u shtrëgu me rezultat, mund ta shef zoti Ademi e kombropa, nëse se ka po, e ky e din edhe në vitin, nëse e pengon për shkak të bashkëpunimit me Mërgotën, e pengon bashkëpunimin me qytetorët, e pengon Ua, bashkëpunimin me mos të fermerët, informës, e pengon me dalit mos të shoqërinë informës. civile, e pengon me sportistët, me Jo, artistët, na me gjithë me kemi njerëz të raport të mirë, kulturës, me gjithë kemi e raport të mirë. pengon, por dezinformimi i zotit Ademi i korë fundi edhe pak, mbaletosh edhe e shef kjo rezultatin të ashërundin Jo, e tjere, shumë për rezultatet. shkak se kjo ka thonë njëtë edhe për stadiumin në Pozhëronit, edhe për qirdhën atje, E shka deshin kemi me bo thamë qirdhën Pozhëran, atë qirdhën Pozhëran ishte goti unë shumë mas 2 ditë. Deshin stadiumin me rindërtu këta, stadiumi ishte i goti, se ishte me paro të kësa paguzve Jo, stadiumin vitjes, e keni bloku, jo, e keni nga në gjys, për shkak me qitë ministrinë që nuk kanë da fundë, për vërtita është... Shëqotat vitjasë të Mërgotës që kanë rejtë 63 shpija sociale në vitin, po dënë me etiketu. Po dënë me etiketu njerëz veprimtarë të matëmaj të Mërgotës që vërtet është, ndërsa në nënën tjetër është Jo, ulke, po ata që i ty që etiketoj ke kënë qështë studia, ulke lyë lupë ke vot. Tash është Mas vërtet, debatit ta? Mas debatit. Qysh, qysh? Mas debatit. Po të dini, me sa ta që i keni fy, a, po, a ke kështu ideja, po, i ju keni kërku vot? Ju ulke vot, ju lupë ke vot, dhe të Kone kemi fy, Ata që do të ke etiketu, ata, për shumë nga Ministria Bujësis, që kanë qanë, dërsa ju kërkeshe vot. Në nënën tjetër, dhe të ajo është standardi dy fesht, që dhe zëtorët e vitinjës ju më falë shprej, po ju po gënjeni, se unë nuk... Unë e këmë folë për më paremët, këmë thonë edhe majerët, nuk i parajykoj njerë të joje, më falë. Unë nuk gënjë, më falë se... Nuk gënjë, më të argumentu, së të argumentoj dhe është si dush. Jo, argumentoj si dush, nuk është se i këmë kërku vot dikuj që nuk... Edhe më subra nërvaz, është fatkeqësi që prokuroria nuk është marrë sa duhet me këtë punë, se dihet se ç'është dhënë vlerësimi, edhe dihet se ç'ka më prokuroria, prokuroria i ka durë të lirë më morr, durë të lirë po nuk është marrë sa duhet me ty edhe me mua. Prokuroria është shtylle e pavorë në shtetin nëse nuk e den. Për ato që unë kam thënë, ti po mirësh me asamblesë LDK-s, domethënë ke pronë gabuar. Umora me një, umora me një që ka që ki di këtë gjë. I ke di këtë gjë. I ke marrë në pozhëran, i ke marrë në pozhëran ndimi vota, i ke di ansamblesh të i ke di me 14 vota. Jo, se koncepti juaj ka qenë skematik, ka qenë djeks për listën tonë. E dim se shakini bojën për zhërën, e dim qytetari për zhërën se shakini bojën. Ke përnu dhe të të vetëm për vete. Dhe rezultati listës time të rëgën se ku përnu punë e kipure. Unë e ku përnu për gjithë ansamblesët, unë s'ku përnu vetëm për vete, të rëgën rezultati. Ku i ki pashkuntur më të ngusht që i ke pasë marë? Përshkak se vetëm shqipeja proporcionin e duhet të ku e ti për shkuntur të strategji për katër vjeçorin për strategji fos nuk ke strategji ose strategji ma nuk keni strategji për këtë fillim si shpjegoj
diferenca tek